Gjithashtu pejgamberi Allahu da tregon për dinin e fort që e posedonte Omer ibn Khattab. Thot pejgamberi Allahu te bash një ëndër, pranë meje kaluan njerëz që i kishin këmishat disa deri në shokën e tyre, disa deri në gjoksat e tyre, disa deri te gojët e tyre, disa deri te zogu i komës. Kaloi Omer ibn Khattabi që e kishte gjibën zhak për tokë. Tha një Rasulullah si e komenton, tha komentoj gjibën dhe këmishën dinin dhe fen. Pra Omer ibn Khattabi e kisht dinin të fuqishëm, grasim me ata të cilët para kaluan pran Omer ibn Khattabi radiallahu anhu.